Jemi zhvendosur tani në hapësirën e intervistës. Kam kënaqësinë të kem studio zonjën Mimoza Hajdermataj, deputet e Partisë Demokratike. Faleminderit që jeni në studio. Faleminderit për ftesën. Zonja Hajdermataj, unë në fakt do doja të ndalesha në atë që mund të konsiderohet ndoshta si dalja e ditës se zotit Lulzim Basha më njëherë pas ardhjes së tij nga vizita në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku bëri një rezume të asaj se çfarë është diskutuar atje, cilat ndoshta mund të jenë pritshmëritë në të ardhmen, të paktën nga ana e opozitës për të patur një mbështetje nga partneri Amerikan. Ju keni qenë në Amerikë gjithashtu, lejoni të pyes cilat janë pritshmërit që vetë opozita, kryesisht Partia Demokratike, do të ketë në të ardhmen pas kësaj vizite? Në fakt, vizita e Zotit Basha bashkë me një përfaqësi të grupit parlamentar mund të konsiderohet me bindje një vizit tepër e suksesshme. Takimet ishin të ngjeshura, zyrtar të lartë të Kongresit, të Senatit dhe të institucioneve të tjera politikëbërëse në Amerikë i kushtuan një rëndësi të veçantë me gjithë ngarkesën e ditëve, të atyre ditëve në Amerikë, ju e dini, ato janë në proces zgjedhjesh. Vëmendja ishte te veçantë jo vetëm këtij delegacioni në këndvështrimin e përfaqësuesit e kryetarit të opozitës së Shqipërisë, por edhe me shpresën e madhe duke cilësuar si misionin e sotëm të opozitës kyç për fatet e vendit, siç është dekriminalizimi. Kështu që unë i gjykoj parë edhe nga andej vizita ishte tetë e suksesshme dhe shpresdhënëse atje, por edhe për gjithë shqiptarët që e ndoqën, është transmetuar edhe nëpër media. Unë mund të përcjell një opinion edhe të komunitetit shqiptar që e priten me shumë kënaqësi me një dashuri të madhe Zotin Basha në Washington, në New York. Mikpritës kishin në reagim në kësa vizite? Pavarësisht situatës globale, le të themi, ato që po kalon në zgjedhjet në Amerikë, apo edhe problemeve të sigurisë, të rendit në mbar botën, vëmendja ishte tejet e veçantë, them edhe një herë, sepse edhe shpresa është shumë e madhe që Partia Demokratike me programin e saj të rikthejë edhe një herë shpresën të ngjallë ekonominë e Shqipërisë dhe kjo është ajo që u bisedua gjëra gjatë dhe pritshmëritë. Mbështetja që Amerika i ka dhënë në këtë gjithmonë në 100 vite, mbi 100 vite shtet Shqipërisë, por edhe në këto 25 vite, vizita përkoi edhe me 25 vjetorin e rivendosjes së marrëdhënieve diplomatike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kështu që është shpresdhënëse. Mbështetja që mori Zoti Basha e gjithë opozita është shpresdhënëse për të ardhmen për zhvillime demokratike në Shqipëri. Ndërkohë ju ndalet edhe tek faktori shqiptar. Qytetarë shqiptarë cilët jetojnë pra në Amerikë, ata vetë kishin ndonjë sugjerim, kishin disa shqetësime cilat ndoshta ju apërsollën juve? Të gjithë bashkombasit tan ndanin të njëjtin shqetësim me ato që ka ndodhur me keq qeverisjen e këtyre gati 3 viteve. Ato që rënimin ekonomik që po ndodh për ditë, dekriminalizimi i parlamentit është e trishtueshme, ato që ne duhet opozita po përcjell prej mbi 2 vjet e gjysmë, nevojën urgjente për një dekriminalizim të institucionit më të lartë siç është parlamenti. Pra, të udhëheqësh këtë lloj kauze është sfidë historike, besoj, tashmë e Partisë Demokratike, dhe ata e përcjellin me shqetësim, janë shumë të informuar mbi çdo gjë që ndodh në Shqipëri. Ndërkohë nga ana tjetër, do doja t'ju pyesja si pritet të ndikojë tek opozita kjo vizitë e kryetarit Basha në Amerikë, kur ndërkohë menjëherë pas kthimit të tij duket sikur u ndalua dhe dialogu për sa i përket reformës në drejtësi, kur faktikisht pritet të ndodhte e kundërta. Absolutisht jo. Shpresat janë të mëdha që kemi një partner shumë të fuqishëm, ashtu siç e kemi pas, është marrë rikonfirmim që janë në anën tonë në mbështetje për ta çuar përpara dialogun për reformën në drejtësi. Por gjindemi në kushte, ju e keni përcjellë edhe seancat plenare, gjindemi në kushte kur ne kemi çelur, ne kemi kërkuar prej më se 2 vjet është dialogun, dhe ndërkohë në kushtet kur po punohet fort për reformën në drejtësi, majoranca tregon të kundërtën e vullnetit të përbashkët, atë që duhet ishte vullneti i përbashkët politik. Jo vetëm që
i kanë sjell të kriminalizuarit, persona me precedent i kanë sjell në parlament, por kemi raste të tjera, si që janë kërkesat që bën opozita për dorëzimin, për rishikimin e mandatit të disa deputetve, të dy deputetve. Dhe po përballemi me raste flagrante të thyrjes, le të themi, të kushtetutës dhe mos zbatimit të vendimeve të gjykatës kushtetuese. Vendimi i fundit i gjykatës kushtetuese për mandatin e Koçokok Dhimës nuk lexohet thjesht për atë personalisht, por është një normë që duhet zbatohet në vijimësi për të gjitha rastet e tilla të ngjashme, dhe i tillë është precedenti i kërkesave për mandatin e zonjës Leskaj apo edhe të zotit Rakip Suli. Pra, opozita është e hapur, është ajo që duhet po kryen më së miri misionin e saj për të monitoruar, për të bërë transparent çdo gjë nga ato që bën keq mazhëranca, dhe në zbatim të kushtetutës, minimumi është që mazhëranca duhet të përgjigjet gjykatës kushtetuese, të mos pengoj kërkesën për të rishikuar nëse është në përputhshmëri mandati i tyre me kushtetutën apo jo. Pengesa që po i bëjnë parlamenti, mazhëranca për të dërguar në gjykatë kushtetuese këto mandate, do të thotë që është ti marrësh të vazhdosh, e ke sjell krimin, korrupsionin, dhe po vazhdon t'i mbash në mbrojtje, në thyrje të çdo lloj norme kushtetuese. Ndërkohë, meqense jemi te kjo pikë, më lejoni të pyes, do t'i qëndroj këtyre kushteve opozita, përsa kohë këto nuk zbatohen, nuk do të ketë ndoshta dialog në të ardhmen? Opozita është e vendosur që reforma në drejtësi nuk është një gjë mekanike. Populli, njerëzit duhet ta kuptojnë, ata që kanë votuar majtas edhe djathtas, që ne jemi të vendosur për të luftuar kapjen e drejtësisë. Çdo ditë kjo mazhorancë po provon me aktet e saj që e ka të kapur drejtësinë dhe po tenton ta kap edhe më tej, ta fusi nën kthetrat e veta që me mënyrën se si u zvarrit edhe byroja kombëtare e hetimit. Të gjitha rekomandimet e Venecias ne e themi me krenari që janë në sintoni me atë që ka propozuar opozita. Byroja kombëtare e hetimit duhet shkojnë në atë linjë. U pengua sepse ishte e kundralishme në atë lloj varësie që po kërkonte mazhoranca ta drejtonte. Duhet jetë institucionet e pavarura, jo të varura politikisht nga mazhoranca, ato që hetojnë, ato që ka bëjnë zyrtarët e veshur me pushtet. Absolutisht. Ndërko, me qënë se imi pak tek aktiviteti i partive, kryesisht i partisë më të madhe në opozitë, partisë demokratike, ju njeni si një eksponent shumë aktiv përsa e vërket mbështetjes, vendime politiket mara nga grupi i partisë demokratike. Një nga këto vendimet pak të në të artikuluar, a e ndë jo të faktuar, është ajo për dorëzimin e mandateve nëse asgjë nuk shton pak të në ashtu si kurse pretendon edhe partia demokratike, për mënyrën se si do procedohet në reformën në drejtësi. Nëse eventualisht, hipotetikisht gjithmonë, do të ketë një vendimarje për dorëzimin e mandateve, ju do të dorëzoni mandatin të e? Unë do jem gjithmonë në sinkron me vendimarjen e përbashkët grupit partisë demokratike. Dhe ju e cituat ajo që unë po bëj, nuk është asgjë më shumë apo më pak se që duhet bëj realisht një opozitar, një deputet përfaqësues i opozitës në parlament, duke përfaqësuar zonën në cilën unë mbuloj qarkun e Kuksit, më sakt Tropojën, dhe është qarku i cili më së miri pasqyron të gjithë ato që ka po ndodhë në këtë keq qeverisje, duke filluar që nga premtimet e pambajtura, të fryra të pambajtura me të cilën njerëzit, le të themi, jo u mashtruan, por besuan që mund të jetë diçka ndryshe. Vazhdojmë pastaj me pseudo-reformat, të cilat solon një rënim të tej skajshëm të asaj zone verilindore. As një investim, as një politik nëzitëse, as një politik zhvillimore, përveç se një, më vjen shumë keq ta përsëris, një luft klasash, jo vetëm krajinore, por edhe partijake politika. Do doja të ndalisha vetëm pas pak të kjo çështje, sepse edhe kjo është një çështje shumë artikuluar nga anajuar, por para prakisht do doja të ndalisha dhe prak sekonda të kjo çështje e dorëzimit mandateve. A është kjo një skenari mundshëm?
Deri tani ne e gjykojmë që jemi të vendosur të bëjmë luftën opozitare aty ku për cilën popullin aty ku është legjislativi. Me të gjitha mënyrat dhe aksionet e fundit tregojnë që jemi të vendosur të tregojmë shqiptarëve tamam fytyrën e vërtet të kësaj majorance. Të majorancës Rama Meta duke filluar me atë çka po i bëjnë parlamentit si institucioni më i lartë ligjëbërës, kanë kaluar aty ligje me emër pa emër që nuk shkojnë aspak në të mirë të interesit të publikut, të zonave zhvillimore, veri, Shqipëri e Mesme apo Jug, janë drejt për së drejti shkojnë për favore të klientelizmit, të deputetve të cilët abuzojnë apo të ministrave që abuzojnë me fondet publike. Ndërko, ju thatë pak më parë se ka një munges investimesh, pak se në zonën që ju përfajsoni. Ju vazhdimisht keni artikuluar se ka një munges vëmëndje nga qeveris në disa bashkit djatha, por ashtë e vërtet që se ka një diskriminim krahinor politik përsa i përket bashkive të djatha dhe atyre të majta? Jug, veri, jemi ne në këtë pikë? Është një qështje që unë nuk reshtë duke diskutuar me votus të majtë dhe djathë. Ma dje në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese pjesët cilit unë jam, aty kalojnë ligjet kryesore për ekonomin, mjedisin, turizmin, dhe vinë, raportojnë të gjithë ministrat, Ministri Ekonomis, Ministri Financave, Ministri Mjedisit, Ministri e Zhvillimit Turizmit dhe të infrastrukturës, dhe me të cilët unë në debate si për gjithmonë ju kam bërë prezent. Më jep një rast të vetëm të një investimi në këto dy vjet e gjysëm dhe unë do të rriqem. Absolutisht asë një projekt nuk është planifikuar para pak ditësh, beso ju jeni në djeni që sa po u miratuan, aplikuan të gjitha bashkit me projekte dhe që ditërisht unë nuk që ditem, por po e them që ditërisht, 98% të fondeve kanë shkuar vetëm për bashkit e majta. Si ka mundësi 2% e fondit të përgjithshëm të 39 milion, në mos gabohen, 39 milion euro janë shpërndar nga fondi zhvillimit rajoneve, dhe asë një, vetëm 2% e tyre janë shpërndar në bashkit që qeverisen nga të djathët. Bashkia Tropojës punoj fort, aplikoj me një projekt për rivitalizimin e bulevardit, të pakten, kështu ishte një ndër premtimet e kësaj majorance që do ketë rilindje urbane. Kemi parë vetëm atë kullën e Korçës, unë nuk di ku ka rilindje tjera urbane, shpresonim të kishte një rilindje urbane në Bajram Curë, në bashkinë e Tropojës, por nuk ndodhi. Projekti ishte shumë i mirë, u dorëzuan kohë dhe nuk ishte fituas. Pra, unë mua më takon të angre me forcë zërin për zonën që përfaqësoj, sepse kjo majorancë deri tani nuk po e tregon ato për cilën. Ju kam thonë të gjithë ministrave, prit një shirit të vetëm dhe unë do jem ajo e para që do jem në krat tuaj në të prerje shiriti të një investimi publik në Tropoj, në Kuks, apo në Has. Nuk kam as një para gjukim. Se ndodhë diçka rrë? A është kjo një kejtashe, një tentativ kjo për të dopsuar? Larkë qoftë për ata që kanë memorje në luftës klasave në kohën e monizmit, është kjo është një diskriminimi hapër. Sepse janë prova, 98% fondeve vetëm për bashkit e majta dhe 2% për bashkit e djatha dhe sidomos në veri apo në veri lindje Shqipëris, kjo është edhe më e theluar, edhe më diskriminuse, mua më duhet të them. Ndërko, në lidhje me denoncimet që ju jemi të kjo qështje, në fakt ju keni bërë vazhdimisht për investimet në këtë zona, në fundit, nëse mund të pysim sa që ndrojnë, po nga na tjetër bashkit vetë të këture zonave, a kanë aplikuar me projekte? Sepse kemi parë që edhe bashkit e djatha shpesher kanë patur një përqasje disi refuzit. Unë ju thash që projektin ma dje kam biseduar me Zotin Peleshi që drejton Komitetin e Zhvillimit Rajoneve. Ka marë mirë kuptimin po Ledvin, kryetari bashkis të Tropojës, ka shkuar dyherë në takim, kishim pak shpres. Në fakt, rezultati ishte i kundër të jasaj që prisnim. Do të e që vendosësha disi në bised, ju keni qenë një nga aplikusit pakten të një ideje,
apo prezantuesit një ide, nëse mund ta them më qartë, të faljes borxhit të energjisë elektrike për familjet në nevojë, sikurse edhe për uljen e çmimit të energjisë elektrike për këto familje. Gjithashtu, një mbështetës shumë i fuqishëm ka qenë edhe avokati i popullit ndaj kësaj nisme, e cila tashmë është ligjore. Cilat janë pritshmëritë tuaja në lidhje me kalimin e kësaj nisme ligjore në kuvend? Unë do doja të isha, të kisha pak shpresë në këtë, se në fakt niveli varfërisë në Shqipëri ka shumë familje që jetojnë me një minimum jetik. Dhe çdo lloj qeverie që pretendon që është pak sociale, duhet të aplikoj skema të tilla mbështetëse. Energjia, uji janë disa gjëra bazike, cilat çdo qeveri duhet t'ia ofrojë qytetarëve të vet. Nuk mund t'ju ofrojë vetëm burgun, nuk mund t'ju ofrojë vetëm shantazhin apo presionin e vazhdueshëm që po i çon kryefamiliarin në stres deri në vetvrasje. Unë disa herë kam replikuar me ministrin Gjiknuri, tentova shumë atëherë sepse vërtet në zonën që unë mbuloj varfëria është e tejskajshme. Janë zonat thella, faturat kur u aplikuan, kamat vonesat shumë të larta, njerëzit u detyruan, dikush të shiste baktin, dikush të shiste top tok, apo të mernin dhe kredi për të shlyer faturat. Jam absolutisht dakord që çdo gjë që konsumohet duhet paguhet. Asnjëherë nuk kam qenë kundra kësaj, por skema lehtësuese u aplikuan me periudhë të shkurtër disa skema për një me pagesa me këste të faturave që ishte për shembull brenda një viti duhet ta paguaje gjë që shkonte me për llogaritë diku nga 100 mijë lekë në muaj, ato që kishin 3 milion të vjetra faturën. Prap është e pamundur për të mbuluar për familje që jetojnë me të ardhurat e vetme të tyre janë nga ndihma sociale. Ndihma sociale në fshat se dikush ka një copë tokë, dikush ka një bakti, nuk janë shumë të ulta, variojnë 30 mijë lekë deri në 70 mijë lekë të vjetra. Ka ç'është çfarë mund bësh më përpara me ato të ardhura? E vërtetë. Kështu që me këmbgulje, në fakt, u aplikua një deri në fundin e vitit një skemë që do falen kamat vonesat, por përveç këtyre që unë prapi quaj lëmosha, ka nevoj për një skemë radikale të përhershme, për një ofrim të një pakete minimale, dhe shoqëria civile e ka ndërmarë një nismë tillë, bile se e ka depozituar në përmjet deputetit Bogdani në parlament, pritet të shqyrtohet dhe shpresoj shumë të ketë bon sens kjo qeveri, ajo ministri, e cila fondet kryesore po i qonë për luks, për godina, për trajnim personeli, duhet të ofroj një paket minimum. Në çdo legjislacion, të gjitha vendeve zhvilluara europiane, ne po transpozojmë direktivat bashkimit europian, ligjet shqiptare janë transpozimi i plot apo copy-paste i atyre ligjeve. Në çdo ligj, si për energjin, si për çdo lloj burimesh jetike, ka një nen të veçantë ku trajtohen familjet në nevojë, konsumatori në nevojë. Duhet të ndahet kush quhet konsumator në nevojë. Dhe këtu pastaj trajtohen dorë pas dore atyre që ju ofrohet një paket minimale, të cilat nuk kanë të paguajnë. E vërtet. Le të shpresojmë që të kalojë dhe kjo, sepse në fund do të ndihmojë. Sepse të gjithë jemi bërë bashkë, opozita, shoqëria civile, tashmë edhe avokati i popullit, të shpresojmë në ndjeshmërinë e kësaj qeverie. Zonja Darmataj, unë ju falenderoj shumë, kemi rritur në fund kësaj bisede. Faleminderit juve, më ishte kënaqësi. Të nderuar shikues, kemi rritur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Miropafshim.